Kryetari i Partisë Socialiste të Serbisë, njëkohësisht dhe ministri i punëve të jashtme dhe zëvendës kryeministër Ivica Dačić, ka deklaruar në takimin parazgjedhor në Novi Sad se nuk do të ketë njohje të pavarësisë Kosovës, as antarësim në Kombet e Bashkuara, teksa e ka quajtur Rusinë, Kinën dhe Indin miqtë shekullor. Nuk ka njohje të pavarësisë Kosovës, nuk ka hyrje në Kombet e Bashkuara dhe organizata të tjera ndërkombëtare. Ne do të vazhdojmë me politikën e tërheqjes së njohjeve nga shumë vende të botës, tha Ivica Dačić. Ai gjithashtu u shpreh se Serbia është kundër antarësimit në Paktin e NATO-s, sepse siç tha ai, ajo është organizata që bombardoi dhe bëri agresion ndaj vendit ton. Kur bëhet fjalë për marrëdhëniet ndërkombëtare, ne duam të jemi antar të Bashkimit Evropian, por nuk do të dëmtojmë marrëdhëniet tona me Rusin dhe Kinën, që janë miq tan shekullor, deklaroi Ivica Dačić. Eksperti i sigurisë Drizan Shala ka komentuar deklaratën e kryeministrit Kosovës Albin Kurti se Milan Radojčić po planifikon sulme të tjera në Kosovë. Ai tha se duke u referuar dhe fjalëve të presidentit Serbis Aleksandar Vučić, i cili e ka krahasuar kriminalin Radojčić me heroin Adem Jashari, me shumë mundësi ky i fundit është duke formuar një ushtri të ngjashme me UÇK-n. Milan Radojčić, sipas të gjitha gjasave, po riorganizon planet e tij për të jetësuar aneksim e Kosovës. Nëse e referohemi deklaratës së presidentit Vučić, një Adem Jashar i ri, kjo mund të nënkuptoj se pjesa serbe do të formoj një ushtri e cila ka një analogji të ngjashme me ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Unë nuk dua të më shoj në aspekte të tjera, por mund të them se Serbia dhe protagonistë të tjerë janë duke planifikuar veprime të caktuara në dëm të interesave të sigurisë Kosovës, dhe zhvillimet që janë paraqitur i dëshmon fakti që Milan Radojčić udhëheq një ushtri e cila ka për qëllim aneksimin e territoreve të Republikës Kosovës dhe futjen e Serbisë në luftë me Kosovën. Ne duhet jemi edhe më shumë vigjilent tani e tutje, theksoi eksperti i sigurisë Drizan Shala. Presidenti serb tha se viti 2024 do të jetë më i keq për shkak të konflikteve në Ukrainë dhe lindjen e mesme. Në fjalimin e mbajtur para Akademisë së Shkencave, Vučić u shpreh se për Kosovën duhet fitojnë kohë, duke pritur që gjëra të ndryshojnë në arenën ndërkombëtare. Kreu i shtetit serb deklaroi gjithashtu se detyra e tij është të ruaj integritetin territorial të Republikës, duke përfshirë dhe Kosovën brenda. Vučić gjithashtu lat kuptohet se në situatën aktuale është më mirë që Serbia të fitoj kohë se sa të pranoj të heqë dorë nga Kosova. Si pas ti në fazën aktuale, Serbia nuk do të fiton dhe asgjë. Askush nuk do t'jap asgjë, edhe sikur të pranojmë me premtimet që ata bëjnë, nuk do të marrim asgjë në planin taktik apo strategjik për vendin ton. Është e rëndësishme të mbrojmë atë që na përket, të ruajmë paqen dhe të mos rrezikojmë të ardhmen e vendit, si dhe të presim një mundësi të dytë të favorshme, deklaroi Vučić. Ajo që më frikson, tha presidenti serb në epokën e rrjeteve sociale, është se përbuzja dhe urrëtia janë bërë gjëra të rëndësishme. Kam frikë se viti i ardhshëm do të bëhet më i keq dhe do të na sjellë shumë tepër konflikte, bashkangjitur ato edhe me trazira, më shumë se sa na solli viti 2023, theksoi presidenti serb.